Thellohet bilanci shkon në 13 numri viktimave nga Covid-19, 20 raste të reja brenda 24 orëve të fundit infektohen edhe disa mjek. Dhjetra qytetar bllokohen në pikat doganore shkak mbyllje e kufive. Autoritetet shqiptare reagojnë pas apelit të televizionit Ora. 240.000 kërkesa për leje dalje nga shtëpia, 74.000 aplikime me SMS gjobiten, mbi 2.000 qytetarë shkelën masat e sigurisë. Tirana pushtohet nga papastërtit, bashkia harron të pastrojë koshat e mbeturinave, protestojnë romët, po na diskriminojnë. Shikues nderuar, ju përshëndes, do të jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16, do të ecim menjëherë me disa prej ngjarjeve kryesore. Ka shkuar në 13 numri i viktimave në Shqipëri për shkak të koronavirusit. Në deklaratën për media, Task Force ka bërë të ditur se numri të infektuarve ka mbërritur në 243, duke shënuar kështu një rritje me 20 raste të reja. Numrin më të lartë personave të konfirmuar pozitiv me koronavirus e zë Tirana, më pas Durrësi, Fieri dhe Korça. Me rritjen e numrit të testeve për të dyshuarit në 24 orët të fundit, kemi dhe rritjen e personave të prekur nga Covid-19. Pavarësisht masave parandaluese, në vendin tonë në 145 analiza kanë rezultuar pozitive 20 raste të reja, ku 12 raste janë vetëm në qytetin bregdetar të Durrësit. Në total janë të konfirmuara me Covid-19 223 raste. Tirana ka 129 raste, Durrësi 26. Lushnja 4 raste, Elbasani 5 raste, në Fier janë 23 raste, në Kavaj 4, në Rogozhin 2, në Korçë 15 raste, në Vlorë 5, në Shkodër 8 raste, në Lezhë 5 raste, në Berat 1 rast, në Has 2 raste, në Kruj 5 raste, në Tropoj 4 raste, në Puk 3 raste dhe në Mirdit 2 raste. Në spitalin infektiv janë shtruar 77 pacientë të prekur nga Covid-19, ndërkohë që është rritur numri personave në terapinë intensive. 8 prej tyre tashmë janë në terapi intensive, ndër të cilët 3 janë të intubuar. Ka ndërruar jetë në repartin e sëmundjeve infektive pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, një pacient 62 vjeçar nga Durrësi, një paciente 82 vjeçare nga Tirana. Ka shkuar në këtë mënyrë në 13 numri personave që kanë ndëruar jetë nga Covid-19 në Shqipëri. Pas Bratave e Camit, një tjetër mjek, pjesë e Task Force-s, është infektuar me koronavirus. Në 24 orë të fundit janë shëruar 8 pacientë, duke quar në total 52 numrin e personave që kanë fituar luftën me Covid-19. Dhjetra shqiptar kanë mbetur të izoluar mes 2 doganave, asaj greke dhe shqiptare, për shkak se në mesnat Shqipëria vendosi të mos lejojë askënd të kalojë. Vetëm pas denoncimit të televizionit Ora është bërë e mundur lejimi i tyre për të kaluar në territorin shqiptar, ndërsa 10 të tjerë kanë mbetur ende pa një zgjidhje. Shqipëria u mbylli derën shtetasve të saj në luftën kundër koronavirusit. Disa 10 emigrantë mbetën të bllokuar në tokën neutrale të Shqipërisë me Greqinë. Prej mesnatës së të hënës në pikat kufitare shkoi një urdhër që askush të mos lejohet të futet në vend, pavarësisht se që prej 15 marsit në të gjithë pikat kufitare kishte lëvizje. Ka pasur urdhër për mbylljen e kufirit, por që ky urdhër nuk është njoftuar për mediat në mënyrë që të informoheshin qytetarët. Mungesa e informacionit dhe mos koordinimit me palën greke bëri që emigrantët të cilët tentuan të futen në Shqipëri të bllokoheshin në tokën neutrale në Kakavije Kapshtic. Çfarë thoshin divana shpellë? Do kanë asnjë sqarim në këtë. Ata denoncuan këtë sjellje të autoriteteve shqiptare në Ora News, ndërsa disa orë më pas u lejuan të futen në Shqipëri. Që nga ora 4 mëngjesit deri tani, rrim aty si kopej baktish. Një grup i dytë i emigrantëve mbeti bllokuar në doganën greke sipas burimeve me kërkesë të palës shqiptare, siç tregojnë dhe këto pamje të siguruara nga Ora News.
Me një situatë ngjashme u përballën në doganën e Hanit të Hotit edhe një grup prej 11 personash që po ktheheshin nga Malizi. Edhe për ta zgjidhja erdhi fal ndërhyrjes Ora News tek autoritetet vendore në Shkodër. Vendim mram masosh 12, zëvendës ministrit në dogana jote. Fal erdh ju, na animut, na zhbllokut. Shqipëria ka mbyllur zyrtarisht kufit për lëvizjen e njerëzve prej 15 marsit, por çdo ditë në gjitha pikat kufitare regjistroheshin hyrje deri në 100 persona në ditë. Por burime nga Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit thonë se nga e mërkura, asnjë shqiptar apo i huaj të hyjë në tokën shqiptare nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës. Kërkesat për të pajisur me leje për të dalë një orë në ditë përmes i Albania ose me SMS kanë kapur shifrën e 220.000 qytetarëve. Drejtoresha e përgjithshme Mirlinda Karçanaj në një intervistë për televizionin Ora shpreh se orari më i kërkuar për të dalë është ora 10 deri në 11, ndërsa thekson se janë marrë masat për të mos patur sërish probleme të funksionimit të sistemit. Më shumë se 220.000 qytetari janë drejtuar portalit qeveritar i Albania ose kanë dërguar SMS në numrin 55 155 për të pajisur me leje për dalje që është e vlefshme vetëm një orë. Drejtoresha e përgjithshme Mirlinda Karçanaj në një intervistë për radio televizionin Ora shprehet se koha më e preferuar për të lënë shtëpinë ka qenë ora 10. Fasha orare më e kërkuar është ora 10 deri në orën 11, janë mbi 30% të aplikimeve që synojnë të marrin leje në këtë fashë orare. Vetëm në portal ka pasur 171.000 aplikime deri tani. Kur them aplikime, janë miratimet menjëhershme. Deri tani kemi rreth 74.000 SMS të ardhura, nga të cilat mbi 60.000 janë miratuar dhe dërguar. Vonesa për miratimin e aplikimit për leje, sipas Karçanajt, vjen pasi sistemi verifikon disa kritere. Konfirmohet që SMS-ja është dërguar vetëm nga një pjesëtar i familjes, po konfirmohet gjithashtu që SMS-ja nuk është dërguar nga një pensionist apo nga një pjesëtar i familjes që ka aplikuar në portalin e Albania. Por ankesat e qytetarëve për mos funksionimin e sistemit duket se do të marrin fund pas zgjidhjes së problemeve teknike. Dhjetra inxhinier kanë punuar pa u lodhur këtë ditë. Gjithashtu kemi bashkëpunuar shumë mirë dhe me operatorët telefonik që po na ndihmojnë në procesin e SMS-ve. Kam kënaqësinë të konfirmoj që portali nuk do aksesohet më me vështirësi. Staf të posaçëm ka patur dhe për kërkesat për ndihmë, ku ka kryesuar ajo përkthim fjalë kalimi. Kjo për faktin se qytetarët mund të kenë një kohë të konsiderueshme pa e përdorur portalin dhe kanë harruar pyetjen e sigurisë apo kanë ndruar telefonin apo emailin. Karçanaj shprehet se në portal janë 950.000 persona të regjistruar, ndërsa nga janari i këtij viti ofrohen 472 shërbime, që përbëjnë rreth 92% të shërbimeve shtetërore. Edhe pse u premtua se do të kishte lehtësira në ditët e para të funksionimit të aplikacionit për liridaljet, në gjithë vendin janë ndëshkuar 2.000 këmbësor të detyruar për të shlyer detyrimet, por edhe për të bërë blerjet ditore. Banorët theksojnë se portali i Albania nuk ka funksionuar siç duhet. Rreth 2.000 këmbësor janë ndëshkuar nga policia e shtetit që prej nisjes së kufizimeve për daljen nga banesa. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë ndëshkuar me nga 10.000 lekë 281 persona, të cilët kishin dalë pas një arsye apo emergjencë dhe kanë kundërshtuar urdhrin për të hyrë në banesë. Përkundrejt masave të ashpra, qytetarët ankohen se nuk kanë mundur të sigurojnë një leje. Sipas tyre, i është komunikuar nga drejtuesit e portalit i Albania se nuk do të ketë ndëshkime për shkak të problemeve që kanë hasur me portalin. Me leje neve na dilte faqja me problem aty dhe s'kishim çfarë të bënim. Kështu që jemi detyruar dalje. Sot faktikisht jo, se kishin kërkesë aplikime sema. Po na thanë që mund vizitit kryeni detyrë të shpejt kthehen në shtëpi. Kush ata? Apo ata të sistemit aty kur aplikova dje. Dje kisha marrë, ndërsa sot jo. Jo, sot nuk kam marrë leje, se s'kam, domethënë nuk punonte ajo portali dhe kam dalë për të parë të punë duke banka.
Gjoba janë vendosur dhe ndaj personave që kanë shkelur rregullin e vet karantinimit. Policia ka shpërndar një material ku deklaron se një person është ndëshkuar me masë administrative 700.000 lek, pasi ka hyrë në Shqiperi nga një vend i prekur nga COVID-19 dhe nuk është gjetur në ambientet e banesës së tij. Edhe 7 njësi tregtare janë gjobitur me 100.000 lek për shkak të shkeljes së rregullave. Sa u përket rregullave të lëvizjes, janë bërë 357.000 kërkesa për lejim qarkullimi me automjet, nga të cilat janë miratuar vetëm 30.000. Kryetari PD-s Lulzim Basha kërkon nga majoranca të bëjë transparencën për tamponet dhe kitet që kanë në dispozicion për zbulimin e personave që mund të kenë koronavirus. Madje ai ka ngritur dyshime se dhe testet kanë patur favorizime. Në videokonferencën për mediat, kreu i opozitës e cilësoi të pamjaftueshme paketën e ndihmës ekonomike të miratuar nga majoranca. Ashtu si organizata botërore e shëndetësisë dhe opozita kërkon që të testohen sa më shumë persona për të ndërprerë infeksionin ndaj COVID-19. Në një videokonferencë me gazetarët, lideri i opozitës Lulzim Basha, duke u kujdesur që të mos kalonte në akuza politike, i kërkoi Edi Ramës që të bëjë transparencë për numrin e kiteve dhe tamponeve që janë në dispozicion. Duhet bëjë thirrje spari për rritjen drastike të numrit të testimeve tek personeli shëndetësor, tek personeli shtetëror në kontakt me njerëzit, por dhe tek personeli i bizneseve private në kontakt me njerëzit, si dhe nisjen e sistemit të gjurmimit. Edhe pse nuk kishte fakte, kryetari PD-s hodhi dyshime mbi mënyrën se si po bëhen testimet. Po kam dëgjuar gjëra të tmerrshme që edhe për testimin po mendohen skema për të favorizuar njerëz afër qeverisë. Kjo do të ishte e pafalshme. Lulzim Basha i kërkon Edi Ramës të rishikojë aktin normativ për paketën financiare, pasi sipas tij është e pamjaftueshme për të ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë dhe bizneseve. Duhen të prerë urgjentisht çdo qindarak që shkon në drejtime tjera me përjashtim të mbështetjes për shëndetësinë, mbështetjes për çdo familje në nevojë. Çdo familje në nevojë duhet të ketë mjaftueshëm kesh, likuiditet për të siguruar bukën e gojës, për të siguruar pagesat minimale dhe mbështetje për ekonominë shqiptare. Jo thjesht dhe vetëm për 30.000 biznese, po për të 99.000 bizneset. Pyetje se ku mund të gjejë më shumë para qeveria shqiptare, kreu i PD-s e drejton gishtin nga koncesionet. Përgjigjja për pyetjen ku t'i gjej parat është fare e qartë. Anullo 120 milion euro kontrata koncesionare. Rialoko afro 140 milion euro tjera nga shpenzime operative, shpenzime luksi, dhe nga investime publike të cilat nuk janë domosdoshmëri në kushtet e krizës. Lulzim Basha është i gatshëm të bashkëpunojë me qeverinë për zgjidhjen e krizës ekonomike për shkak të koronavirusit. Ndërkaq librarit, kancelarit dhe gomisterit sot kanë hapur qepenat për të ofruar shërbim tek qytetarët, cilët kanë qenë të shumtë në dyert e këtyre bizneseve. Kjo ka bërë që qytetarët t'i drejtohen kryesisht librarive, ku librat më të kërkuar kanë qenë ata për fëmijë. 3 biznese që i shtohen listës së atyre që në ditët e shtetërrethimit ofrojnë shërbim janë gomisterit, kancelarit dhe librarit. Por si ka qenë kërkesa e qytetarëve në ditën e tyre të parë të punës pas më shumë se 2 javësh pushim. Që me datë 12 i kena mëllë sot, dolem punë, puna shivet se si është, pa që i qytë pak në dolem. Kërkesat në të mdhajet, tu kjo mu vetëm fryrë e gomësh. U përgjigjemi firmave ose të transportit qanë. Librarit kanë ofruar shërbim përmes teknologjisë edhe në ditët kur kishin ulur qepenat, ndërsa nga sot qytetarët kanë patur mundësi të drejtohen dyqaneve dhe fizikisht. Përveç telefonit dhe rrjetet sociale duhet edhe libri. Libri nuk i në asnjëherë koha për mendimin tim. Besoj në një libër historik. Nga ana tjetër, librashitësit thonë se kërkesat janë nga më të ndryshmet, por në vend të parë të kryesimit, qytetarët kanë vënë librat për fëmijë. Kërkonin për vizatime, për fletore, lapsa, të gjitha këto që i përgjigjen kushteve të fëmijëve që janë, duke qenë se janë në karantinë, por edhe janë që studiojnë, mësojnë, duhet të bëjnë detyrat. Për shembull, një pjesë e prindërve kanë printuar teste të fëmijëve. Ndërkohë që të rriturit janë drejtuar nga romanet, ku kryesojnë këto tituj. Për shembull, po të marr këtë librin 40 rregullat e dashurisë,
që normalisht nuk flet për dashuri, po flet për dashurinë hynore. Disa që kanë qenë më të kërkuar, pastaj ka qenë hajdutja e librave, edhe ky ka qenë një ndër librat që është kërkuar shumë të ndryshme. Të moshuarit janë kategoria më rrezikuar nga koronavirusi, të izoluar dhe në pamundësi për të dalë në mjaft raste denoncojnë mungesën e ndihmës, ndërsa kërkojnë mbështetje nga bashkia. Ndonse qeveria ka deklaruar se mosha e tretë duhet të qëndrojë në shtëpi dhe se për nevojat bazike do të ndërhyjnë strukturat vendore, kjo gjë në fakt nuk ka ndodhur për shumë raste. Gjyl Hasani, 64 vjeçe, prej vitesh jeton e vetme. Në nisje të masave parandaluese për koronavirusin, vendosi të blente ushqime rezervë, të cilat tashmë po i mbarojnë. Po jam e vjetër, jam me smundje. Nuk mund të ashtënj kështu. Marrohen ilaçet, s'jam e zonja dal t'i marr. 64 vjeçaria tregon se e ka shkruar në numrin që qeveria ka vënë në dispozicion dhe se nuk ka marrë përgjigje. Kam ditë të tëra që ju bje numrave pa fund dhe nuk përgjigjet njëri. Edhe i kam shkrujt dherjen Velis dhe Edi Ramës. As që me thonë, me më këthyni se me së, me thonë, po këtën me më thonë moral. Të njëjtin problem ka dhe kjo 63 vjeçare, e cila thot se ushqimet po i mbarojnë, ndërsa i bën thirrje bashkisë që të mbaj premtimin e t'i ndihmojë. Ushqimet mbaron, ata thonë bazë masave që kanë mos dilli. Por ama tash na duhen ushqimet. Ai ka me zona, e di se kush është krye familjari, edhe të vi të biri ndihma. Tash ti bashkia hiç asnjë gjë s'po bën. Asnjë gjë nuk po bën. Menjëherë pasi Ora News bëri problem këtë situatë, njësia administrative numër 11 u vu në lëvizje, duke i çuar ndihma zonjës Hasani. Shpresojmë që bashkia të reagojë edhe në rastin tjetër, ndërsa televizioni do të vijojë që të ndjek dhe të vinë në ndihmë personave në nevojë. Në Tiranë janë 129 persona të identifikuar me koronavirus, por prej nisjes së emergjencës masat nga bashkia janë thuajse zero. Dezinfektimi realizohet me sa duket, kur kryebashkiaku kërkon të bëjë kronik të gatshme. Bashkia e Tiranës vazhdon të qëndrojë në gjumë duke mos marrë asnjë masë për higjienën, edhe pse është qyteti me numrin më të lartë të prekurve me koronavirus, me 129 të identifikuar deri këtë të martë. Në mënyrë që të bëj show dhe të duket sikur punon, kryebashkiaku zgjedh të pastrojë vetëm qendrën. Ndërsa për periferit, aty ku mediat shkojnë, edhe më rrallë, situata është krejt ndryshe. Në një kohë kur higjiena duhet të jetë maksimale, kjo është gjendja e koshave në kryeqytet, edhe pse ora shënon pothuajse 13. Kjo panoram nuk ndryshon as në zonën e Kodrës së Priftit. Edhe në Ysberisht, qytetarët janë të rrezikuar në çdo kohë nga koshat e papastruar. Velia i ka zgjedhur të mos u përgjigjet thirrjes së autoriteteve në luftën për parandalimin e koronavirusit, edhe pse është qyteti që ka fluksin më të lartë të lëvizjeve dhe masat duhet të jenë më të shtuara se kudo. Komuniteti rom ka protestuar këtë të martë për kushtet e vështira në cilat po jeton. Ata akuzojnë Bashkinë e Tiranës për harrese dhe diskriminim, ndërsa kërkojnë ndihmë nga shteti pasi nuk kanë me se të ushqejnë. Pandemia e koronavirusit dhe masat e forta që ka marrë qeveria e ka bërë edhe më të vështirë jetën e komunitetit rom në Tiranë, të gjendur përballë rrezikut për përhapjen e virusit, por edhe pamundësive ekonomike. Ata prej disa ditësh janë hedhur në protestë, duke kërkuar ndihmë nga institucionet dhe pushteti lokal. Antarët e këtij komuniteti që jetojnë në zonën e tregut ushqimor në afërsi të Unazës protestuan sërish këtë të martë, duke akuzuar Bashkinë e Tiranës se i ka lënë në harresë. Prej ditësh kanë respektuar masat me shpresën se bashkia do t'i ndihmojë, por më kot. Ju lutem shumë, ndihmoni se kemi ngjenë ma pa bukë. Madje ata akuzojnë Bashkinë e Tiranës se po bën dallime, duke i diskriminuar. Ero Velia hapa të televizorin aty në do ndajnë ndihma, do ndajnë ku janë ato ndihma, apo që përdorin e bardh dorë mërdor dhe ne na lën kështu. Po ai asnjë të mirë nuk na ka bërë kur i vinë votat. Hajde ti,
hajde ti, kur vinë votat. Po tani, pse nuk na pysin që jemi gjithë këtë seklet që po vuajnë për copën e bukës? Ata kërkojnë nga shteti t'i ndihmojnë, pasi nuk kanë me se jetojnë dhe paguajnë qiratë e shtëpisë. Këtu nuk interesojt për neve asnjë njeri. Çfarë jemi neve? Njerëz nuk jemi si ato? Kemi mbi 20 ditë që jemi pa bukë me kalamajt. Listra është bërë kaq veresi që kemi marrë. O teta, po na ndihmoni se jemi pa bukë neve. Komuniteti Rom është më i prekuri nga karantinimi i vendit dhe kufizimi i lëvizjes ka vështirësuar jetesën e tyre. Turizmi është një prej sektorëve që është paralizuar nga pandemia COVID-19. Operatorët turistik në Sarandë thonë se prenotimet janë anulluar deri në disa muaj, çka për ta përkthehet në rrezik falimenti. Në këtë kohë në Sarandë duhet të kishin mbërritur kroqerat dhe turistët e park të huaj, por plazhet dhe hotelet janë bosh. Pandemia ka filluar të jap efektet e saj të para negative në turizëm. Në Sarandë, nëpër hotele janë anulluar rezervimet. Turistët e pranverës i kanë prishur planet për pushime buzionit, siç tregojnë operatorët turistik. Kish me fillimin e rënies të virusit si dhe në vendin tonë, të gjitha grupet janë anulluar. Të paktën për muajin prill dhe maj. Sipërmarrësit thonë se kishin bërë investime të mëdha për sezonin e ri turistik dhe tashmë rrezikojnë falimentin, pasi nuk arrin të paguajnë as punëtorët. Si do të veproni nëse situata zgjat? Do shkurtojnë të gjithë. Do të heqim gjithë nga puna. Jemi me gjithë familja këtu dhe jemi në vështirësi të plotë. Më keq nuk ka ku të shkojmë. Edhe kreu i shoqatës së operatorëve turistik në Sarandë, Arbençi, pa ngresh shqetësimin për rrezikun e falimentimit të biznesit të madh. Për të shmangur këtë rrezik, ata janë drejtuar me 6 kërkesa qeverisë, ku kërkojnë mbështetje financiare dhe të mos taksohen për një periudhë 3 mujore. Biznesi i madh është mekanizmi kryesor i cili bën lëvizje edhe shumë biznese të tjera, të cilat saktë kryeministri ka vendosur të suportojë. Saranda është nga ato qytete që të ardhurat i ka vetëm nga turizmi dhe mos funksionimi i këtij sektori si në situatën e krijuar nga pandemia globale, përveç falimentimit të bizneseve, qyteti do të përballet me papunësi të disafishuar.